Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Pijeni për 10 ditë rresht, kjo pije ju ndihmon të humbisni peshë dhe të ulni sheqeri në gjak. Farat e lirit janë të pasura me vitamina, minerale, acide yndyrore dhe fibra. Ato ndihmojnë për të pastruar trupin nga toksinat, për të ulur nivelin e oreksit dhe sheqerit në gjak. Gjithashtu, këto acide yndyrore shkaktojnë gjëndra dhjamore dhe kjo ndihmon për të shkririn dyrën e tepërt në trup. Ndërsa ka shumë mënyra që ju mund të konsumoni lirin gjithashtu, mund të bëni çaj me të. Përgatitja: hidhni mbi 3 lugë fara liri në ujë të vluar. Lërini të qëndrojë gjatë gjithë natës. Është më mirë të përdorni një shishe, por nëse nuk keni një, përdorni një tenxhere ose një tigan me kapak. Në mëngjes derdheni ujin e tepërt. Ajo që ka mbetur është një mukozë si ilaç. Pini 150 ml çdo ditë, gjysmë ore para ngrënies. Sigurohuni që ta konsumoni atë 10 ditë dhe pastaj të merrni një pushim 10 ditor para se të filloni përsëri. Shumë njerëz betohen se ndihmon në humbjen e peshës së shëndetshme dhe korrigjon çdo parregullsi në trup. Shumë ekspertë në mban botës të rekomandojnë që të gjitha gratë ta provojnë këtë pije të mahnitshme, të cilën mund ta përgatitni në shtëpitë tuaja. Ata gjithashtu thonë se kjo pije e fuqishme e shpejton procesin e humbjes së peshës dhe ndihmon në heqjen e celulitit dhe po, kjo pije gjithashtu e bën lëkurën më të mirë. A e keni ditur se farat e lirit janë burim i shkëlqyeshëm i shumë vlerave të ushqyesve të shëndetshëm, si vitaminat, mineralet, fibrat të cilat i rregullojnë funksionet e sistemit imunitar e të tjerë. Veç kësaj, farat e lirit ndihmon në eliminimin e toksinave dhe substancave të dëmshme nga trupi, pasi që zvogëlon nivelet e sheqerit në gjak, si dhe shtyp apetitin. E furnizon trupi me lecitin dhe ndihmon në pastrimin e zorrëve. Prandaj çaj me fara liri rekomandohet për njerëzit që vuajnë nga sëmundje të ndryshme të tilla si dhimbjet në stomak, cistat, hemoroidet e të tjerë. 1 litër ujë të vluar dhe 3 lugë gjelle fara liri. Ujin e vluar e hidhni mbi 3 lugë gjelle të farave të lirit dhe produktin e lini ashtu tër natën. Ekspertët thonë se duhet të konsumoni 150 ml të kësaj pije magjike 3 apo 4 herë në ditë, 30 minuta para shujtave kryesore. Siguroni të përgatitni një pije të freskët çdo ditë dhe çajin duhet ta konsumoni për 10 ditë radhazi e pastaj të bëni një pushim 10 ditor. Procedurën e përsëritni derisa të fitoni rezultatet e dëshiruara. Nxirr helmet jashtë, shkrin celulitin dhe ndihmon në humbje peshe. Nëse dëshironi të humbisni peshë këtë patjetër, filloni ta konsumoni çdo mëngjes. Kjo pije nga liri është shumë e fuqishme, ndërkaq nëse me të e filloni çdo ditë, pas një periudhë të caktuar, nuk do të keni asnjë gram celuliti dhe dhjami. Farat e lirit janë të pasura me vitamina, minerale, thartira yndyrore, si edhe me fibra, të cilat ndihmojnë shumë në punën e rregullt të metabolizmit dhe të dobësimit. Farat e lirit përmbajnë komponente të shumta të dobishme, duke përfshirë vitamina, minerale, acide yndyrore, të cilat e normalizojnë punën e zorrëve. Për shkak të përmbajtjes së antioksidantëve, liri kontribon zbërthimit të shtresave yndyrore, por gjithashtu ndihmon në eliminimin e helmeve të grumbulluara dhe lëngjeve. Farat e lirit një kohë të gjatë na mbajnë ngopur, nxisin tretjen dhe përshpejtojnë metabolizmin.
Përparësia më e madhe e lirit është sepse është i pasur me fibra, ndërkaq i varfër me karbohidrate. Bashkë me mënyrën e shëndetshme të jetesës, kjo pije me siguri do të çojë deri te rezultatet e dëshiruara. Farat e bluara të lirit janë zgjidhja më e mirë për shkak se trupi më vështirë ja absorbon materiet ushqyese nga farat e plota të lirit. Jashtë i përgatitet. Ajo që është shumë e rëndësishme është që në të dy këto raste të përdorni fara liri të bluar, si dhe të përmbani për masave të njëjta. Një lugë liri në 100 ml jogurt ose kefir. Çfarë ndodh me trupin tuaj nëse hani fara liri çdo ditë? Pak njerëz i din virtytet e farave të lirit për shëndetin. Sidoqoftë ato kanë veti të jashtëzakonshme ushqyese, falë përmbajtjes së tyre të acideve yndyrore, omega 3, shumë të dobishme për shëndetin kardiovaskular dhe për të rregulluar nivelin e kolesterolit. Farat e lirit përmbajnë komponentë shumë të dobishëm, përfshirë këtu vitamina, minerale, aminoacide dhe fibra, që normalizojnë zorët. Prandaj konsumi i tyre parandalon gjithashtu rrezikun e sëmundjeve kardiovaskulare. Kështu konsumimi i farave të lirit ul presionin e gjakut, stimulon sistemin imunitar dhe parandalon simptomat e menopauzës, fal fitoestrogjenëve që ato përmbajnë. Gjatë kohës së rënjes nga pesha lëkura nuk do të varet, e çfarë është më mirë nga ndikimi i pijes do të largohet edhe celuliti. Në qoftë se faret e lirit përgatiten në shtëpi dhe konsumohen më një herë, atëherë në pat dalin veçoritë e saj shëruese. Farat e bluara mund t'i ruanin në një enë të mbyllur të errët në frigorifer në sasi të vogla. Për të vërtetuar se a janë të freskëta farat e lirit, një mund të merrni pak pambuk të njom. I fusni në mes disa farat e lirit dhe i prisni të bijen. Nëse farat bijen, atëherë janë të freskëta dhe mund t'i konsumoni. Ato mund t'i shtoni në sallatë dhe kost, ndërsa vajin mund t'a përdorni për të skuqur perimet. Farat e lirit pengojnë sëmundjet e zemrës, diabetin, sulmin në tru, prostatën dhe ulin kolesterolin e keq. Superhero i ri në ushqim, të shëndetshëm janë farat e lirit. Këto fara të vogla përmbajnë 10 materie ushqyese omega 3 dhe omega 6. Vitaminat B1, B2, hekur dhe zinc. Farat e lirit përmbajnë sasi të mëdha të fibrave dhe të kaliumit. Në mesin e veçorive shëruese të farave të lirit janë edhe pastrimi i sistemit të tretjes, ulja e nivelit të yndyrës në gjak, efekti mbrojtës kundër paralizës. Është i dobishëm për memorie të tjerë. Krahas të gjithave këtyre dobive është përdorimi i tepruar i vaj të farave të lirit, pasi është i dëmshëm. Për femra rekomandohet 2 apo 3 lugë të mesme, ndërsa për meshkujt 2 lugë në ditë. Përdorimi i tepërt nga ana e femrave formon shtresa të celulitit, ndërkaq do të jetë shumë e dobishme nëse bima përdoret në vend të çajit. Liri është i përshtatshëm si ushqim për persona të cilëve nuk ju pëlqen të hanë peshë, edhe në këtë mënyrë i përmbushin nevojat për omega 3. Farat e lirit janë të përshtatshme edhe për kontrollin e peshës të trupit, pasi që shtypin ndjesinë e urisë. Këto fara mundësojnë dhe funksionimin e drejtë të zorrëve dhe sistemit të tretjes. Përqindja e lartë e vitaminës B12 bën që farat e lirit të kenë vlera të larta ushqyese. Në saj të këtyre veçorive është i përshtatshëm për personat të cilët nuk konsumojnë mish. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.